Kishën fshatën kodër shën një ditë. Kishë ba para 30 vjetëve. Me thënë drejtën. Këtu jemi në fshatin Kodër Shën Mirëdit. Këthejmë të nga lagja Kodër. Një fshat shumë i qetë, me njerës të mirë. Punëtor, shumica. Tu kemi kishën. Do të me banë e organizim në ditë të marrim e të pastrojmë bari në zanët të. Këtu është një push e vogël. Këthem kamer. Nuk e di sa duke në bjeshtë e kashenarët, gëzishi. Të shkëm rreth kishës. Rreth kishës. Qojmë dhe barezdo dhe fshatën.
Këtu e në Varezë dhe rejët fshatë. Dhe ati më tanë, Varezët e vjetë. Kjo është kishe vogël. Tu e në ca stolo me pushu njerëzë. E në këto që gënë bapur me lë. Të bërë dhe ca foto. Ju një moftë të gjithë.